Mes bombardimeve dhe shpërthimeve, Angelina Jolie vizitë të papritur në Ukrainë. Aktoria e famshme filmohet atje. Aktoria me famë botërore, Angelina Jolie, është fotografuar duke vizituar një kafene në Lviv. Ajo filmua duke befasuar Ukrainasit në qytet pranë kufirit me Polonin nga një qytetare me emrin Maja Pidhorode. Nga një qytetare cila e ndau një video të takimit në Facebook-un e saj. Asgjë e veçantë, vetëm Lviv. Sa po shkova për të pirë kafe, vetëm Angelina Jolie. Ukraina, thjesht mbështetet nga e gjithë bota, shkruaj ajo krahas videos. Angelina Jolie është një e dërguar speciale për Komisionerin e Lartë të Kombeve të Bashkuara për Refugjatët. Ajo ka vizituar më parë fëmijët Ukrainas që kanë ikur nga lufta me Rusin në një spital në Romë.